Rafael, Sidoni, edhe ju. Po, a ka ardhur me unazën të gishti? Na e tregon vetë Marigona Krasniqi. Mirë se vjen, mirë se vjen. Përshëndetje. Mirë se vjen, Marigon. Kënaqësi. Kënaqësi edhe ime. Jemi enkas sot në këtë ardhje në Tiranë për në studion e ftesë në 5. Te dora kanë mundje nga këtu, po s'paska asnjë unaz. E mirë se tash mu jap edhe mundësia që të deklaroj edhe vetëm. Arsye se nuk kam dashur të prononcohem në media në Kosovë, për shkak që nuk ka diçka të sinqertë. Realisht nuk jam e fejuar për pjesën e lidhjes e kam deklaru, mirë po s'kam dhën personin, nuk e kam zbulu personin, dua ta mbaj edhe pak për veten. Shumë mirë, dakor. Pra je dashuruar. Jam shumë e dashuruar. Je në një lidhje. Po. Pra ka një unaz, vërtet. Do të ketë një unaz. Se fotografia u fshi. U postua. Me qenë se prej medjave filloj, edhe pse unë bisedova kryesisht me gazetarët e portaleve, edhe ju tregova që realisht nuk jam e fejuar. Jam në një lidhje, kam deklaruar edhe në një emision në Kosovë, mirë po nuk jam e fejuar, kështu që çdo gjë që unë ndi vetën të sigurt do e deklaroj, sepse funi fundit ne jemi adaptuar me këtë pjesën që do e ndajmë për familjen, për shoqërinë, për njerëzit që na admirojnë, që na ndjekin. Kështu që pavarësisht asaj, do të ketë diçka shumë shpejt, po nuk do të flas ende derisa të gjeja të sigurinë, do shta më mirë për me mendoamet të tjera. E qartë, po unaza ishte një shenjë, një propozim dhe një premtim për te? Unaza ka qenë do shta më mirë të them aprovimi i lidhjes, me qenë se kishte një kohë gjatë që nuk... që faktikisht një unifëshim 5 vite më herët, filloj diçka si shkëndi, mirë po nuk pat një kururzim që më qenë bashkë, ose që shpenzonim kohët, kalonim të njëfnin një tjetrin, por bas shumë insistimeve, kështu që... Nga ana e kujt. Nga ana e të dashurit, ashtë në fjallë. Të dashurit në fjallë, tanë... E di se do të marrë është këtë emër, po nuk do të ajap edhe pak. Edhe pak. Po, unë tash edhe njëherë do të doje shumë të mbaja këtë pjesë për vete. Ndoshta shumë herë kur nuk i publikojmë edhe nuk e ndajme të tjerët, lidhja është më e fort. Edhe në njëtën kohë ne ende po e njofim njëri tjetëri në shumë situatat të ndryshme. Edhe në bas 5 vitesh. Edhe në bas 5 vitesh. Në para 5 vitesh që mi njoftu, nuk kemi pas diçka konkrete. Si ka qenë momenti i njojës? Momenti i njojës? Hera e parë. Oke, do flasë para 5 vitesh apo tani? Jo, hera e parë, fare. Hera e parë ka qenë komunikimin mes Facebook-et. Mirë po, jemi taku faktikisht me njëherë mas komunikimit parë, jemi taku, kemi pas, si me thanë, 10 metra distancë njënë me tjetrin, kështu të ema me mimikat ftyrës, mirë po, unë isha pak e renë moshë dhe nuk e kisha mendimin do shta për një lidhje, isha e fokusu me të pjesa e karjeres, të pjesa e familjes, të pjesa e shoqëris, do shta të pjesa e shkullimit, të gjana tjera, kështu që e lam me aqë, si cili vazhdo jetën e ti. Kështu që tash pra një viti ka fillu prap komunikimi, ma ndi... E urove ti për fitoren, për... Normalisht. Normalisht. Për gjdo fitore. Okej. Se po t'i ketë mua, do të të shumë fitore, kështu që... Të mandej kontakti... Po, ka qenë realisht në takimi jo një parë ka qenë në Turqi, sepse unë punoj më tepër në Turqi, nuk punoj në Kosovë, thyshë në Kosovë janë vetëm një jave dhe sa me më qmalë me familjen, edhe gjatë insistimit, po vi takojnë Kosovë, do shta dhe kam qenë Kosovë edhe e kam muhuaj, kam thanë nuk jam Kosovë, kam gjetë justifikimet ndryshme. Mirë po fati e deshti, na u ritakum pas 5 vitës bashkë, fillum diçka shumë të qetë, se cili me dëshirat e veta, ndoshta punën e se cilit nuk mundet me kuptu aqë më pak pjesën e modeles, mirë po është një person që më ka përmbushe dhe po vazhdoj me shiju këtë lidhja. Statusi emocionali momentit, si ndihesh? E përmbushur.
Pa më bëhet gjemi. Faleminderit. U fshi fotografia me Unazën, por jo kjo. Jo, fotografia faktikisht nuk ka qenë e postume në rjetin e Instagram, ka qenë vetëm në Facebook. Në Facebook, mandi... po kjo fotografia ma nuk është fshirë. Jo, fotografia tani, nuk e kam fshirë. Si e gjykoni dhe ju që po e shihni, është trup muskuloz, është... si duket? Muskuloz. Jo, se nuk është se duhet edhe shumë fuqi në fakt për ta ngritur marigonën, kaq elegante, një trup modeleje. Por me gjitha të vazhdon, poston në Facebook, nga aktivitetet, ndeshje sportive të Robin. Mirë të mundë me përkra për arsye se është nga Kosova. Po pa tjetër, argumentet të gjejmë ne dhe pasaj. është nga Kosova, ka një karjerë të jashtëzakonshme, edhe pse jo, nuk e përkrahi vetëm pse është nga Kosova edhe nga Shqipëria, kështu që mundohem të jem sa ma open mind, që të mos jem të ne në Kosovë, të jemi vetjake, kështu që gjitho herë kur ti hap duart edhe përqafon suksesin e gjithë se cilët të mendoj që edhe për ty është ajo mirësia që ti keme ndje vetën mirë edhe realisht e ndjen vetën jo në një pozitë keqë, unë mendoj që sa do që të fali dashuri, aqë më shumë marë, kështu që pse jo mos me i përkra njerëzve tanë. Pa tjetër, po kryesisht të sportistët e boksit besojë. Du të ndërlidhi diçka me pjesën e bokset. Babi em ka qenë bokser, kështu që ne si fmi kemi shiku gjatë gjithë kohës boksen. Edhe normalisht që jo vetëm për Kosovës, unë e citova dhe me herë që nga do që janë, i përkrajmë, se jemi rrit me atë frymë, edhe në familje, kushërit e afërm, janë mirë me pjesën në bokset, kështu që unë edhe njifëm edhe prej kur kam qenë shumë e vogël që kam pa bokset disë si shkon, realisht më thoi, mund të më bëj edhe trajnere për boks. Nuk do ishte keq. Kështu që ti e ke shumë të thjesht dhe është e natyrshme për ta kuptuar jetën e një sportisti që merret për shembull me boks, ama e ceke kur po tregoj pak më herët që për të kuptuar jetën e një modele pak më e vështirë. Fakt, më po flasë të këpjesa ime që kam punu me vitët tona, do të qysh nga mosha 13 vjeqe. Edhe përkraja ka qenë prej filimit nga printi mi, dherën moshën kër unë arritë të ndihem e panvarnje dhe t'i marrë vendimet e vetme. Ndërsa prej aty momentit kër unë kam fillu t'i marrë vendimet e vetme, nuk kam gabu, edhe si do që tjetë edhe nëse mund është me gabu, ne jemi njerës që realisht kemi lindë gabojmë. Nëse gabojmë është mirë t'i përmisojmë të mos i përsërisim gabimet edhe deri momentin kur ti nuk i përsërit atë me plot vetbesim mund është me përballo. Gjithë se cili mund ketë punën në vetë, profesionin në vetë, hobin në vetë edhe në një lidhje mendoj që gjua e përbasht është ashërimi apo dashuria ma e moa dhe që mund është me thanë me fjallë, është ajo gjua e përbasht që mund është me gjetë. Gjithë se cili kemi punë të tonë angazhimet, me fillim jemi njoftu me këtë pjesë. Por ama aspekti më i vështirë i punës e një modele për të kuptuar? Për të pranuar nga palat. Për të pranuar, do shta pjesa e pozimit me meshkuj të tjerë. Do shta kjo më është pak ma shumë që kisha mujtë me vequ. Mi po, është edhe diçka që të njëjtën edhe për mund, do shta kishë më mpengu. Mirë po, në lidhje që unë jam... Po s'pozon me goca, në rime që unë tjetër është... Mirë, ndonë reklam tjetër, apo kushdo që mund ta suportojnë do shta në një projekt, po thama shtu. Mirë po, si do që tjetë, unë ende nuk e thash emrin, kështu që ende është në aludim emrin, si kush është. Ne përpiqemi, pyesim, ju pasaj konfirmoni ose jo. Si çdo të bëjmë edhe pas publicitetit në 5 situata, por që lidhe në fakt me më tepër me profesionin tënë, me modelingun. Me elegantën, Marigonën, pas publicitetit në 5 situata.